Gjërat që ndodhin me trupin tuaj kur pushoni. Me siguri mbani mend kujtimet e shkollës fillore, kur pushoni çdo ditë dhe do të dëshironi të ktheheshit edhe një herë në atë kohë kur bota lëviste ngadalë dhe ju nuk ndiheshit i këputur gjithë ditën. Lajmi i mirë është se tashmë mund të pushoni dhe ju duhet të pushoni. Të gjithë kemi menduar se gjumi i drekës është për të sapo lindurit, fëmijët e vegjël, të vjetrit dhe kafshët. Por po të rriturit, ne pa dyshim meritojmë pak pushim gjatë ditëve tona plot tension, apo jo? Sigurisht. Në vijim do t'ju tregojmë përfitimet që merrni ju nga gjumi i drekës. Pushimet e drekës përmirësojnë funksionet tuaja njohëse, përmirësojnë shëndetin e zemrës, paksojnë në mënyrë drastike stresin dhe ankthin, ndihmojnë në frenimin e dëshirës për ushqim, përmirësojnë performancën tuaj në punët e përditshme. Këshilla për një pushim të mirë. Vendos një alarmin, një pushim për 30 minutash mjafton, por edhe 10 minuta gjumë i thellë do t'ju qetësonin. Pushoni pas dite. Pas ditja pas orës 14 është ideale për pushim të mirë. Përdorni maska që blokojnë zhurmën dhe dritën. Përgatiteni veten për pushimin. Do të punoni më mirë gjatë ditës duke menduar se do të pushoni pas pak. Mbani mend që ju meritoni të flini. Pushimet nuk ekzistojnë vetëm për kopshtin. Çdo kush mund të vendosë oraret e pushimit në rutinën e përditshme. Nëse jeni i punësuar, ju mund të përdorni pushimin e drekës dhe makinën për të pushuar. Mbani mend, ju duhen vetëm 10 minuta në ditë dhe do të ndiheni shumë më i freskët.